Bes Kallaku hum personin e dashur dhe bën dedikimin prekës. Aktori i njohur i humorit shqiptar Bes Kallaku ka ndarë me ndjekësit e tij në rrjetet sociale ndarjen e shpejtë nga jeta të mikut të tij të ngushtë. Vetëm pak minuta më parë aktori i humorit ka dhënë lamtumirën, një njeriu mjaft të rëndësishëm në jetën e tij dhe këtë ai e tregoi me fjalët e ndjera që shkroi bashkangjitur me foton. Lamtumir, shoku im i mirë. Vërtet të pabesueshme janë ndarjet prej jetës me njerëzorët si ty. Me mirësinë e zemrës, me buzëqeshjen e stampuar në fytyrën tënde që largon trishtimin. Por sot trishtueshëm, na ka mbetë veç e qeshura jote dhe kujtimet. Kush të ka njohur e di shumë mirë se ç'njeri ishe, i lehtë dhe umbi ty, në paqe shkofsh dhe pushofsh. Shkrua në postimin e ti në Instagram Besi.